Po t'jap informata. Atër është bë pjesë, pra. Edi Rama është bë postier i kësa ideje, kur shkoj i njerë në Serbi në tetor të viti 2016 dhe bujti një natë e kur s'ka bujtë në Kosovë, vëgjeti me bujtë në Serbi, atje ja thanë këtë ide edhe Vučići edhe Dačići. Edi Rama nuk ishti zoti me ja u kundërshtu, për kundërazi u bo postjeri ja soli thashit këtu. Po habitem, si është e mundur, pra, Kryeministri i Shqipërisë, duke e ditur që Shqipëria neve nala jashtë 100 vjetë. Unë e di që kur e shpalli Ismail Qemali, kjo ishte e mundur për ka kufizimet ndërkomtare. Por Shqiptarët e Shqipërisë, kushdo që t'janë, jo vetëm qytetarët, po deri te kreu, shikoni presidentin Meta si po i mbron kufit e Kosovës, sa parimor, po mbronë edhe kushtetutën e Shqipërisë, sepse në kushtetutën e Shqipërisë në preambull thuhet që Shqipëria ka obligim më interesu për Shqiptarët jashtë Shqipërisë, apo jo? E, pastaj, Shqipëria ka njohur e para pavarësinë e Kosovës në vitin 1992. Qëfar po ndodh me Edi Ramën? Vetëm po mendoj që është një njeri i cili në periudën kur na kemi qenë të kupun, kur na kemi vujt, kur na kemi përjetu gjenocit, a i ka qenë një refugjat në Evropë, herë në Francë, herë në Britani, nuk e ka për zemër këtë punë, edhe ka mendu, ndosha është e letë, bohët pacha, sepse dikush kështu po e shetë këtë punë. Pra, duke dhënë tokat Kosovës, bëjmë pacën e Ballkanit.